Nëse edhe vinë atëherë këto vendime, mund t'i fuqizoj. Mirë po njerë për njerë nuk kemi orë në randë dite për një çështje të tillë, themi. Dhe fundi si pyetje zotri Zeqiri, ju thatë që nuk është se ka vullnet për pjesëmarrje në zgjedhjet e ardhshme dhe nuk presni që të njëjtat të kenë ndonjë farë rezultati të mirë sa i përket zgjedhjeve atje. A do të jeni përsëri kandidati PDK-s në zgjedhjet e ardhshme kurdo që do të organizohen apo nuk do të ketë fare PDK-ja kandidat? Nuk mund tëm, tani për tani nuk di çfarë tëm, mirë po e di që Partia Demokratike gjithmonë jemi në gora këtu qoftë lokale nacionale dhe do tjetë në gora në çfarë do zgjedhë qoftë lokale qoftë nacionale. Mirë po do të thotë se dë mund të ketë edhe kandidatura ose me qenë se ka për tani për tani e hera kandidatura im kështë është e hera dytë. Kjo kandidatura ime për kryetar komunës mund të jem, por për momentin nuk përmendoj atë shtu, derisa të ofrohen nëse të merret ndonjë vendim i prerë për ndonjë palë zgjedhje, mas ne ulem i konsultohem edhe si subjekt, që është më thonë politik për të garuar ose për të pas kandidaturë ose më pas, kështu që unë besoj, Partia Demokratike gjithsesi gjithmonë ka qenë dhe do të jetë në gora. Ndërkaq për vete nuk e dini ende nëse do të jeni në këtë gara apo jo. Jo, për vete nuk kam ndonjë mendim. Momentin talesh të i referohem mendimet tani shumë mund të them negativisht se ndoshta edhe nuk do të jem në kandidaturë. Mirë po s'do të thotë jam të merrem edhe takurtimin edhe maxhon të partisë edhe degës të partisë, po dhe të partisë subjektit në peqendrës. Kjo është ajo, për momentin, po të pytash, po të kishë ndodhë diçka për momentin, me siguri përgjigja do të ishte negative, mirë po s'do të thotë ajo. Mund të... Mund ndryshojnë gjërat, po. Ndryshojnë gjërat, varet për qëndrimit, të qështë më tonë të takortuar edhe të partisë. Mirë po, si parti demokratike jemi zgjedhë në gara. Faleminderit shumë, zotri Zeqiri, për kuën tuaj dhe këtë bisedë. Faleminderit gjithashtu. Ishte pra...